pushtet a i që të të merojnë tja u bëj këtë, tja u bëj këtë, tja u bëj këtë. Ky fakt i, i, militarizimit të gjuhës për të njallur frikë në publik për atë që mund të ndodhë në qofë se Kondushar. mund të ketë një ndryshim ose mund të ketë një ndryshim në votime e njerëzit mund të votojnë ndryshe. Kjo në ku, një kuptim më bën edhe më, më bën të diskutoj edhe atë që po thot sot Shteti i Bashkuar Amerikës ku presidenti Biden tha që demokracia ishte në rrezik vetëm e vetëm se mund të do të që partia republikane të vipë për shtetë. Si, si mund të rezikoj fakti kur në votime nuk jeti, po është një tjetër. Si do mos kur këte thot, ose presidenti i shtetë që më do, është ësht, shteti më demokratik në botë. Po unë mendoj se kjo e ka vështirësuar pak edhe situatën tonë si, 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 si vend. Fakti që kemi një kriz edhe në vende që janë si Amerika. Po flasim për kriz vleras, kriz politike, kriz kulturore, deri diku krizë ekonomike dhe edhe vendimet e tyre në kuadrin e një shteti demokratik nuk bëjnë dhe ajë shumë sens. Më thënë, ka një betej ideologjike të jashtë zakonshme në Amerikë që do përcaktoj edhe, edhe fatet edhe të vendit tonë në të ardhmen, por në qofë se do merja një shemë se së tina ndikone ajo, presidentin Biden, i cili është, ë, është shefi i, i ideologjisë majtë praktikisht, ë, ndan të njëtat ose ndanë të njëta lobe Uh, si si uh, kryeministri Rama. Ju e keni parë kryeministrin Rama që tani ka filluar uh, më shumë jep mesazhe në Twitter, ai nuk po na flet më ne. Madje deri diku ai fliste vetëm elektoratit të vet, elektoratit të majt. Ai tani nuk i flet me elektoratit të majt. Jo, ai u flet këtyre lobeve të majta, të cilat i përdor dhe e përdorin mbrapsht. I përdor për të ndikuar vendimet të rëndësishme të cilat uh, uh, drejtohen për i tyre, dhe në këmbim, pastaj a i mban ato, ose uh, merë flamurin e ato qëndrimeve të tyre, cila ne nuk nga bëjnë sens, sepse në kontekstin ton nuk bëjnë asin loj sensi, dhe ne pyesim që është kjo qëndrimi, por bëjnë shumë sens në qoftë se për shembull flas flasim për deklaratën e fundit për emigracionin. Ne e dim që emigracioni është një nga ato temat e nxehta të të debatit midis të majtës dhe djatës. Majtët janë që emigracioni është një uh, zhvillim shumë pozitiv. Do të thënë Hollywood. Dhe duhet ta duhet ta mbështesim dhe qeveritë kanë kanë detyrime shumë të mëdha, madje kanë arritur në atë pjesë që thonë, kanë detyrimë më shumë da emigrantëve se në e qytetarëve, dhe kjo është një shtrambërim shumë i madhë pasaj i nocionave politike, demokratike, tjerë e Por, si që thash, a i nuk përna fletë më ne, ne e dim nga përvoja jon, jo vetëm 5 veqare, po edhe me gjatë, që ne ikim, sepse në këtë vend është i pasigur, jo vetëm ekonomikisht, po në këtë vend nuk e drejtësik të po ikim profesionistës, sepse nuk shojnë një të ardhme këtu, një të ardhme që do të ndërtonin do shta shumë letë në një vend, ose të pak të në thonë, atëherë, ne nuk e ndërtuan do të ndërtojnë të pak të në fëmi Dhe a flet ne, a flet me gjuhën e ideologjisë majtë, jo, emigracioni është fenomen normal, ju po në sulmoni ne, pra ju po sulmoni emigrantët, dhe në këto dhe mënyra i merë flamurin e, e kauzës së majtë, edhe u fletë lobizdve, praktikisht. Dhe kjo fenomen është edhe në Amerikë, du më thënë, ka rënjit ma dje do thoja në Amerikë, edhe pastaj shpërhapet, valet e ti shpërhapen edhe në është pak e vështirë, për...